jashtëzakonshëm, ja? Nuk merresh me që edhe me mase. Merresh me gjerprinj? Shumë pak, shumë pak, shumë pak. Çfarë kemi këtu në këtë kutit këtu? Në këtë kutit këtu kemi dy lloje gjerprinjsh që do i shohim avash avash. Mund t'i hapim? Po, mund hapim, hapim, nuk është problem aty. Ku është gjerprinj këtu s'duket? Ua, janë të vegjël, a? Nuk është i vogël, është gati 1 vjeç. Është gati 1 vjeç. Do ta fare, jo, faleminderit shumë. Kjo është një corn snake, është ka koleksioni personal. E kam një prepelushe në shtëpi, kështu që jam në rregull me atë që kam. Uf. Prepelushi, okay. Po, prepelushi, edhe janë shumë ngjasi original. Mund ta prekësh, nuk është problem. Nuk mundem. Ky është një vjeçar, është një vjeç e pak. Mund ta prekësh, nuk është problem. Kam shumë kuriozitet, më thënë. Preke, nuk të bëm asnjë gjë. Më thuaj, ti e dije që do ndodhte kjo? E dite që do ndodhte kjo, në? Po çfarë do kishte bërë nëse unë kisha kërkuar dorë aty në atë moment? Asnjë gjë. Po e provoj të ndodhi një herë me ty, jam shumë kurioze. Po është ideja që do dalë pak gjak. Do nuk, po. Po shkafshim. Edhe mua më thua asgjë. Po me çfarë kurajë je? Jo, jo, se ti do ta heqësh dorën. Unë e kam te dora ime, nuk mund të hiqi. Ti do ta heqësh dorën, thot. Okej. E të mersh, me qëfar ratës është kësë qëtë? Kjo është corn snake, e lafe gutata. Aha. Është mashku, është gati një vjeç e pak. E, bëhet gëgja më i madh, do shohim dhe tjetrin. Kanë këto në shtëpi, se këto ka shumë njerëz që ti je veterinar dhe ke sjell. Ky është imi, tjetri nuk është kafshim. Jo, ky është imi. Mbarsoj këtë specie për për qef, siç të pëlqej, të pëlqejnë në gjarprinj. Kam një për te pjesës punës, kam dhe një pasion çik për zvaranikët, për gjarprinj, për iguanat, për breshkat e ujit. Është thjesht një pasion që lidhet me punën, se ka shumë individ të cilët e marrin një gjarpër për shembull për një far kohë, pastaj bëhet shumë i madh, ka dhe personazhe publike që po jo them emrin fare, din ato. E që marrin gjarpri, marrin gjarpri deri në far pikë, pastaj mërziten, pastaj shohin që kujdesi për një gjarpër të një moshe të caktuar është çik i shtrenjtë. Pse? Si duhet, si kujdesesh për një gjarpër? Do të çfarë kujdesi kërkon një gjarpër? E ka nevojë për humiditet të lartë. Nuk e di e pat, po un kam marrë edhe këtu që jemi në transport, kam marrë me po e shojm apo me që mat lagështirë. Jo, është një për po lagështirë dhe temperaturën. Ah, prandaj është kaq aktiv siç e ka 29 gradë. Okej, këtë kuptova. Jo, se normalisht nuk e di se ka broçkon. Jo, broçkon as i broç, kjo është normal, është. Është i ke vënë emër gjarprit tënd? E jo, un nuk i kam vënë emër se kam këtë logjikë me reptile që nuk është se do i thras se do vine, kupton? Kështu që mjafton. Mjafton kaq. Vetëm kur e prezantonte miqtë tu, ëh? Jo, në atë moment mund dalin nevoja. Asnjë nga miqtë mi nuk vjen në Shqipëri se gjithë kanë frikë. Ëh, s'ka njerëz kuptimin. Ta fusim brenda? Po, ky jeton vetëm në atë kutinë, aty e mban. Jo, jo, kjo është për transport. Kjo është për transport, jo vetëm për transport, është vetëm për transport. Ka një hapësirë vetëm për xhami, goxha të bollshme. Është bashkë me një tjetër, të njëjtë specie. Po nuk është i rrezikshëm apo jo? I rrezikshëm nuk është. Domethënë ka një kafshim më të butë sa një mace që do të luajë me ty. Pra nuk është i rrezikshëm. Këto për masa gjarpër nuk janë të rrezikshme. Normalisht në një kafshim mund të ndodhi, po janë probleme të vogla, edhe nëse do kishte kafshuar mua tani këtu, sepse prandaj unë kam në dorë, mua mund të më kafshoj, ty jo, sepse ty e ka thjesht për kështu. E zakonisht mund ndodh që kafshojnë kështu, po si ato që kanë mace në shtëpi e din që po sikur të gërvisht. Po, është një gërvishtje, një çarje e vogël, një haç, nuk është ndaj kur them çarje e vogël, shumë e vogël, tipo me thonj. Si të gërvishtje, gërvishtje, po, gërvishtje. Le ta quajmë. Mhm.